Presidenti i Ukrainës Vladimir Zelenski nuk e ka pranuar dorëheqjen e kryeministrit Oleksij Honchurak. Mediat vendase bëjnë me dije se kreu i shtetit në Ukrainë ka vendosur që t'i japë edhe një mundësi tjetër kryeministrit, kundër të tjera ka theksuar se nuk është koha që vendi të psojë tronditje politike. Kryeministri i Ukrainës dha dorëheqjen të premten pas publikimit të një audio regjistrimi, gjatë të cilin sipas njoftimeve ai dëgjoi duke bërë komente denigruese ndaj presidentit lidhur me njohuritë e tij mbi ekonominë. Honchurak përmes një postimi në Facebook shkruante se ai mori detyrën e kryeministrit për të përmbushur programin e presidentit, duke i quajtur atë model të sinqeritetit dhe moralit.